Kandidati për kryetar televizijës vetëvendosi Albin Kurti prezentoi platformën e tij në Ferizaj para aktivistëve të këtij subjekti. Para prezantimit të kësaj platforme u tha se këto zgjedhje brenda televizijës vetëvendosje po mbahen një muaj para kohe, pas dorëheqjes së kryetarit të deritanishëm Visar Imerit. Kandidati për kryetar të vetëvendosjes Albin Kurti tha se për të qeni vetëm pa kundër kandidat në këtë garë nuk ishte dëshira e tij. Kam pasur dëshirë dhe kam shpresuar që do të kemë edhe kundër kandidat në këto zgjedhje të brendshme me një platformë tjetër që do të mund të përballeshim para jush, po pse jo edhe në debate të ndryshme. Mirë po, kjo nuk varej prej meje. Ashtu qysh nuk është garancion për demokraci pasje dy apo tre kandidatëve, unë besoj se ngjajshëm nuk është edhe dëshmi për të kundërtën e kësaj mungesa e kandidatëve të tjerë. Platforma që unë në pika të shkurtra du të prezentoj para jush, në mënyrë që të ajapim edhe ju dhe fjallën, nuk është një platformë e cila hymë në fuqi, pse unë zgjedhëm ditën e djelë. Në demokraci, fjallën e parë mund të ketë cili do. Po fjallin e fundit nuk e ka asnjëri. Me këtë rast, unë duhet të falendroj Visarin për udhëheqjen e drejtimin, për punën, angazhimin, kontributin që ka dhënë, dhe unë e theksoj që është më i lartë gjithë një mendimin e ti politik, institucional, ekonomik, ideologik, dhe ashtu si që është konsultuar Visarin e mua, regullisht për çështje të ndryshme, edhe unë synoj ta bëj të njëjtën gjë me të, meqense vazhdimësia besojmë që është e rëndësishme dhe vlerë në lëvizjen vetëvendosje. Kandidati Kurti tha se platforma e tij qeverisë së përbohet nga tri shtylla themelore, siç janë parimi i lëvizjes vetëvendosje, programi i saj për një shtet zhvillimor dhe organizata e lëvizjes vetëvendosje. Kurti me këtë rast kërkoi besimin e anëtarëve për të parin e lëvizjes së vetëvendosjes. Shtylla e parë është koncepti ynë, e drejta e vetëvendosjes, parimi i vetëvendosjes, emri i vetëvendosjes. Lëvizja e vetëvendosjes si subjekt politik është përcaktim subjektiv për Republikë dhe për bashkim, jo për inat të dikujt tjetër, po për hir të vetes së. Vullnetit të drejtës, nevojave dhe interesit të popullit shqiptar. Shtylla e dytë është programi i vetëvendosjes. Programi vetëvendosjes i cili është për një shtet zhvillimor, ku shteti nuk është, le të themi me gjuhën e filmit, regjisor apo skenarist në ekonomi, por nuk është as në audiencë si spektator. Është aktor, është faktor, është akter, dhe këtë arrin duke e nxitur, duke e ndihmuar prodhimin vendës që sjell punësim, e duke e kombinuar me drejtësi sociale, me politika sociale, para se gjithash me tatimin progresiv dhe me sigurimet shoqërore, me veçanti ato personale dhe shëndetësore. Programi ynë zhvillor, zhvillimor, është në frymën e socialdemokracisë evropiane. Dhe e treta, por jo për garancia, është organizata e vendosjes. Organizata e cila përbohet prej nesh, po edhe na bën ne, në të cilën ne funksionojmë së bashku dhe konkretisht ne duam një organizat të hapur e të gjerë, me struktura transparente, me aktivitetet e dendura që e bëjnë lëvizjen në tonë dinamike, e ku aktivisti yrë dijen edhe ndërshmërin i ka parsurë. Ne besojmë që aktivisti ynë politik, edhe politikani ynë aktiv, duhet që t'jetë shembull për qytetarë. Zgjedhjet për kryetar televizijës vetëvendosje u bë ditur se do të mban këtë diel më 21 janar, ndërka që kandidati për kryetar të saj Albin Kurti u theksua se duhet të mban mbi 50% të votave për të bërë kryetari këti subjekti.